Ka qenë muaj Ramazan, edhe me një familje po rrit ke një fëmijë jetim. 7 vjeçar në klasë parë po afrohet dita e Bajramit. Edhe në klasë po i dëgjon familje varfër, raskapitur prej fukarallokut, po i dëgjon shokët e vet në klasë, po flasin shoqënia njëri me tjetrin, babi më ka ble kpuc, mu më ka ble pantolla, ai tjetri thotë mu më ka ble xhaket, ai tjetri thotë mu më ka ble krejt komplet, ky veç po dëgjon. Shkon të shtëpia, po i thot nanës, krejt shok kishin ble tesha të reja, nana shkret. U afru dita Bajramit, një ditë para Bajramit, po i dëgjon shokët e vet, krejt kena me shku në xhami me fal Bajramin me babat e tonë. E kjo jetim i vogël u kthy në shtëpi edhe për thot nanës, nan, ndash që s'kam tesha të reja, as këpuc, ama fort kisha pas qef me shku edhe unë në xhami me fal Bajramin, se krejt shokët e mi kishin me shku me babat e tyne me fal Bajramin në xhami. Nana shkret, e ka kap një derë të një hallë një siklet, po vje fest, e s'ka kush me gëzu jetimin. Nuk janë mundësit me shku me ja ble një par roba të reja, ama i ra në men, thot po shkoj pe vesket, kojshine, ka me shku me fal Bajramin të paktën, nëse bë rahmet me marrë edhe djalin tem në xhami me fal Bajramin edhe kë. Shkoj po i troket në derë kojshis, edhe për thot a ka mundësi bre kër shkojsh me fal Bajramin, po ka qef edhe djali marrë në xhamia, pe merr ti me veti, thot po e marrë. Pikëzimit madh jetimi kur i tha nana dhe ti ki me shku me fal namazin e Bajramit në xhami, nuk e zuni gjumit të natën. Këta nuk e zuni gjumi pikëzimit se kanë me pa shok nesër kur shkojnë në xhami, që edhe unë jam aty. E nanën e shkrejt nuk e zuni gjumi pse nuk patë rroba të reja me able si kur krejt, murja lajti rroba që i kishte vesh të një javë në shkollë, edhe po ja thanë për mi shparet të natën, të paktën me qumë me rroba të lame, trokiti dera në mëngjes, erdha i kojshia me marë, e me gëzimin më të madh, duli jetimi, po ja kap dorën këti agjit, po shkan në xhami. Kur shkaj në xhami, po i shesh shoqnin shakt, se cili i vesh më mirë se tjetri, i parfimosur nga të prindit vet, ky nga të njerit huj. Po ndëgjon ligjeratën i koncentrum, edhe hoxha gjatë asaj ligjerate, po thot kujtoni edhe të vdekurit tuj, me lutje edhe me sadak, e buzët e ti për shëritëshin, o Zot më shiroje babën tem, u kry namazi Bajramit edhe fillun xhamati krejt rresh duke i ardh, me përshëndet hoxhën, me ja uru Bajramin, hynin radh edhe voglushi, kur erte hoxha, i tha hoxha efendi, urime qov Bajrami, deshta me të vetë diçka. A më dëgjon babi im nëse unë i thomë o bab, urime festa e Bajramit. E kam nërdhej babin. Atëherë ndalë hoxha edhe ndali ke xhamatin. Tha sot du të bojmë Bajram të gjithë me këtë fëmijë. Ama duhet mu lanë një jetim, mu kujtu vetëm në ditën e Bajramit. Pa ta qesim dorën në zemër, nështë në momentin që në ngjet me leku i vdekjes, për gisht kamës me ta marrë shpirtin, ka me të shku pak mendja tek e vladi jo të qysh pelen edhe tek pelen, a ka kush që do të kujdeset për ta? A pse që për dynja u dërmum o xhamat, nështë ta dalim pension të smut e sakata prej punës, vetëm me jabo e vladit kushtet më mirë,
Që na kushton me shku një herë me marrë një familje që ka jetima? Nëse ke bon jetë me qu djalin lodra, me lu gjysmore, me thonë shkoj tja trokasa dhe një derë, jo për bajram, për qef. Tja kërkoj jetimit ma jep dorën, edhe të thëmë hajde knaqo edhe ti në këto lodra sot. A e dini që historia islame në ka mësu se një gruje në falë me katët edhe shbon gjenetlike, vetëm se qenit i ka dhonë uj me pi. Në siklet madhe i shkojshin jargat në zëtësie madhe, edhe ajo hek pucën edhe ja jep uj qenit. Edhe qaja ty bohë që ka këtare fitën gjenetin, e na me jetima, a dum me pështu nesër para Zotit.